Shkues të ndëruar, mirë mbrëma, po fillojmë bashkë edicionin e lajmeve të orës 22 këtu në televizionin publik. Presidenti shqiptar Bajram Begaj sërish e ka përsëritur se çështja e Kosovës është prioritet për shtetin shqiptar në takimet ndërkombëtare. Begaj ka kërkuar që situata e Kosovës të zgjidhet duke respektuar marrëveshjet e Brukselit dhe duke zbatuar anekset e marrëveshjes së Ohrit. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj ka deklaruar se për shtetin shqiptar Kosova është gjithmonë prioritet. Këtë deklaratë presidenti shqiptar i bëri gjatë qëndrimit në New York pas pjesëmarrjes në asamblenë përgjithshme të OKB-s. Nuk mund të mungoj Kosova në asnjë takim ndërkombëtar. Për mua është prioritet i prioriteteve, natyrisht jo se do dubloj drejtuesit e Kosovës, por unë bëj punën time si president i Republikës Shqipërisë dhe përgjegjësitë që kam për qytetarët shqiptar kudo që ata jetojnë dhe punojnë. Takimet përveç takimit të asamblesë përgjithshme, debatit të asamblesë përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, në fokus kanë qenë të lidhura edhe me çështjen e Kosovës. Begaj po ashtu ka njoftuar se në takimet që ka pasur në asamblenë përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, kanë diskutuar edhe për situatën në Kosovë. Tha se vetmja rrugë nga dalja mos marrëveshjeve është dialogu dhe se përmes zbatimit të marrëveshjeve të arritura përmirësohet situata aktuale. Kemi diskutuar që situata e Kosovës duhet zgjidhet duke u fokusuar më shumë në zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe të atyre anekseve të takërsuara në orë. E vetmja rrugë për daljen nga ky zgrip i mos marveshjeve, është dialogu dhe kompromis. Një debati... Presidenti Bajram Begaj më tej ka shtuar se Shqipëria dhe Kosova duhet i bashkojnë forcat që të bënojnë në drejtim të njohjeve të reja, që Kosova të antarësohet në organizatat ndërkombëtare, sepse si pas ti, kjo është çështje fitore së qytetarëve të Kosovës. Detyrim kushtetues të lidhur me funksionin më të lartë të qenurit presidenti Republikës. Në vazhdim do të ndjekim edhe fjalimin e presidentit shqiptar Bajram Begaj në mbledhjen e asamblesë së përgjithshme të organizatës së Kombeve të Bashkuara në New York, në të cilën foli me tekst të veçantë për Kosovën, duke u kujtuar se vendi ynë kaloi nëpër një dhimbje nga Serbia, por që nuk prodhoi armiqësi. Begaj vuri theksin edhe tek shtetet që se kanë njohur pavarësinë e Kosovës, duke kërkuar njohje për shtetin e Kosovës. Albania continues to... Shqiptarët luajnë një rol vendimtar në Evropën juglindore. Ne përbëjmë shumicën në dy republika të pavarura, Shqipëri dhe Kosovë. Formojmë një pakicë themelore në Maqedoninë e Veriut dhe Maltëzi, si dhe pakicë të rëndësishme në jugun e Serbisë. Gjatë gjithë historisë sonë, Shqipëria është përmbajtur një politike të marrëdhënieve të miqësisë dhe fëqinjësisë së mirë. Jemi thellësisht të shqetësuar për krizat e herpashershme që përsëriten në marrëdhëniet mes fqinjëve. Si Shqipëria, ashtu edhe Kosova kanë mbrojtur vazhdimisht paqen mbi tensionet dhe konfliktet dhe ne mbetemi të përkushtuar në këtë rrugë. Shpresojmë të njihen kontributet tona dhe të mos lejojmë që përpjekjet që bëjmë të rrësohen nga çastjet negative. Në këtë kontekst, Shqipëria mbështet dialogun e vështirë që po vjen midis Kosovës dhe Serbisë, të lehtësuar nga ndërmjetësimi i kujdesshëm i Bashkimit Evropian dhe mbështetja e fortë e Shteteve të Bashkuara. Në të njëjtën kohë, Shqipëria mbetet e ndjeshme ndaj integritetit dhe prosperitetit të Kosovës. Kosova ja ka arritur të shërojë shumë plagë të thella nga e kaluara tragjike. Të drejtat e serbëve në Kosovë pasqyrojnë normat dhe vlerat evropiane. E njëjta gjë duhet të vlejë edhe për pakicën shqiptare në luginën e Preshevës në jug të Serbisë. Fatkeqësisht ne mbetemi ende të shqetësuar për bërjen jo aktive të adresave të tyre të banimit dhe mungesën e investimeve të konsiderueshme, si dhe stimojve ekonomik në atë rajon. Kosova ka dëshmuar se dhimbja nuk ka nevojë të lindë armiqësi. Ajo duhet të kthehet në mirëkuptim dhe mbështetje. Gjithsesi, Kosova është ende në pritje të njohjes së pavarësisë së saj nga shumë vende. Shpresoj që këto vende së shpejti do ta njohin kontributin e Kosovës për një komunitet global më të drejtë, më pasor dhe do të japin Kosovës njohjen që meriton. Njiheni pavarësinë e Kosovës. Integrity and prosperity. Kosova. Në dy edicionet e fundit të javës së nivelit të lartë asamblesë përgjithshme të OKB-s dhe angazhimit të drejtpërdrejt, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka siguruar afrimimin e njohjeve nga shtetet të cilat Serbia ka pretenduar se kanë çnjohur Kosovën. Takimi presidentes Osmani dhe kryeministrit të Grenadës Dikon Mishel shënoi pikën e kthimit në marrëdhënie diplomatike ndërmjet Kosovës dhe Grenadës, i ka thënë një burim RTK Live.
Po ashtu, vjet presidenti Osmani fillimisht takoi ministrin e punëve të jashtme të Palaut dhe pastaj ishte Niko Qire, zëvendës presidentes së Palaut në 8 orë vitit 2022, duke shënuar po ashtu rikthimin e marrëdhënieve diplomatike ndërmjet Kosovës dhe Palaut. Presidenti Osmani po ashtu ka pasur takime dhe komunikim të rregullt me presidentin e Guinea-Bissaut, shtet të cilin Serbia ka targetuar për çnjohje, por ky shtet i ka rikonfirmuar marrëdhëniet me Kosovën sipas deklaratave të presidencës për këto takime. Ndërkohë presidenti i vendit Vjosa Osmani është takuar me studentët shqiptar në Universitetin Columbia në New York. Ajo në rrjetin social ka shkruar se studentët tani janë shtylla së ardhmës sonë. Osmani shkruan se do të vazhdojnë të sigurojnë që secili prej tyre të ketë mundësinë të shkëlqejë. Në orët e pasdites, Osmani ka zhvilluar një takim me sekretarin e përgjithshëm të organizatës së bashkëpunimit islamik, Hise Ibrahim Taha. Presidenti Osmani shprehu vlerësimin për mbështetjen dhe angazhimin e vazhdueshëm të OIC-ja, veçanërisht për rezolutën vjetore të iniciuar nga kjo organizatë e cila bën thirrje për njohjen e Kosovës nga të gjitha shtetet anëtare të kësaj organizate. Në këtë frymë, presidenti shfaqi shpresën që shtetet anëtare të cilat nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës ta bëjnë këtë në një të ardhme të afërt, thuhet në komunikat. Emisari special Miroslav Lajçak, gjatë qëndrimit në New York, ku përmbahet Asambleja e Organizatës e Kombeve të Bashkuara, është takuar me nën sekretarin e përgjithshëm të OKB-s për operacionet e paqes, Jean-Pierre Lecrow. Lajçak ka shkruar në rrjetin social se është gjithmonë e dobishme për të krahasuar shënimet me nën sekretarin e përgjithshëm të OKB-s për dinamikën në Ballkanin Perëndimor dhe zhvillimet e fundit në dialog. Ai e ka falendëruar Lecrow për mbështetjen e plot në këtë drejtim. E kryeministri Albin Kurti po vazhdon të qëndrojë në Zvicër, atje ai po i mbështet 30 kandidatët shqiptar që garojnë për Këshillin Kombëtar të Zvicrës në zgjedhjet që mbahen pas një muaji. Mes tjerë është Kurti ka takuar edhe bashkëkryetarin e Partisë Social-Demokrate Cedric Wermuth, e me të cilin tha se ka folur për diasporën e Kosovës, për ndihmat për nënët e reja, mbështetjen e studentëve dhe mbrojtjen e tokës që të jetë më prodhuese. Ditën e dytë të vizitës në Zvicër, kryeministri vendit e nisi duke takuar bashkëkryetarin e Partisë Social-Demokrate në këtë shtet, Cedric Wermuth, e me të cilin bashkë diskutuan si që ka thënë progresin e arritur duke mbështetur nënat e reja, studentë si dhe investime për mbrojtjen e tokës. Kurti bashkë me Ministrin e Kulturës, Rinisë dhe Sportit Hajrolla Çeku kanë takuar në ndërtesën e ambasadës së Kosovës në Bern kandidat shqiptar në zgjedhjet federale të 22 tetorit. Kryeministri Kurti përgëzoi ata për angazhimin e tyre publik e politik në Zvicër, duke i konsideruar ata si dëshmi të mirë integrimit të shqiptarëve atje, por edhe si shumë të rëndësishëm për demokracinë. Kurti ka falendëruar shtetin helvetik për përkrahjen e vazhdueshme që i ka dhënë Kosovës. Zvicra është shteti i dytë për nga përmasa e investimeve direkte në Kosovë. Por gjithashtu, vetëm vitet 2022-2025, vetëm për këto 3 vite, janë ndarë prapërsisht 76 milion franka për Kosovën në fushat e qeverisjes demokratike dhe të paqes, të zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik dhe ndryshimeve klimatike, ujit dhe shëndetit. Të pranishmit në bashkëbesedim me Kurtin, u interesuan për disa prej zhvillimeve kryesore në Kosovën e veçanti për shëndetësinë, për çka kryeministri i vendit i njoftoi ata. Për listën esenciale të bornave kanë qenë veç 24 milion euro. Në vitin 2022 e kena bërë 35 milion euro, për ka qësi vjetër 60 milion euro. Pa përmend grantet specifike për komunë. Pra ka një rritje shumë të madhe. Ndërku rreth 30 kandidat nga mërgata shqiptare do të garojnë për Këshillin Kombëtar të Zvicrës në zgjedhjet që mbohen pas një muaji. Në ambientit e kazermës ushtarake të NATO-s në Istog është realizuar gara tradicionale ujku garues. Me këtë rast është mbajtur ceremonia përfundimit të garës që është një ndër aktivitetet kryesore që realizon komanda e forcave toksore, ku marrin pjesë ekipe nga njësitet të FSK-s dhe ndërkombëtar. Pjesë marsit në garë treguan përgatitje të lartë, fizike, disiplinë, entuziazm dhe përkushtim dhe u certifikuan për pjesë marje në këtë aktivitet, thuhet në njoftimin e FSK-s.
Pas ditën e sotme, disa pjesë të fshatrave të komunës së Prizrenit janë kapluar nga zjarri. Flakët u përhapen me shpejtësi pasi u ndihmuan nga erërat të cilat krijuan 10 vatra zjarri. Zjarfiksit kanë arritur të shuajnë disa nga to, ndërkohë që nuk është raportuar për dëme në njerëz. Dhjet vatra zjarri janë aktivizuar të shtunën në mesditë në komunën e Prizrenit. Erat ndihmuan flakët që me shpejtësi të përhapen. Zjarret përfshin një sipërfaqe të madhe të shkurreve mbi qytet. Nga komuna thonë se nisën nga anët e rrugës Prizren-Preval. Momentalisht, deri në këtë moment sa po bisedoj me juve, i kemi 10 vatra zjarri, ku zjarri më i rrezikshëm mund të them që është në Nëvë Selan, ku është ekipi i zjarfikësve dhe prapë jemi duke dërguar për forcime, ku momentalisht janë vetëm 7 ekipe të zjarfikësve, kur ne kemi 10 vatra zjarri, nuk kemi edhe kapacitete për t'imbuluar të gjitha zjarre. E gjithë brigada e zjarfikësve gjatë gjithë ditës janë balafaquar me zjarre, ndërsa një ekip i tyre i shkoi në ndihmë edhe komunës së Suharekës. Ishim Suharekë, ka përfshirë zjarri i madh me përmasa të mëdha, një deponi apo varreze automjeteve. Për fat kemi arrit me sukses se kemi shpërtu, ishte ofër pompa e derivateve dhe një hotel ishte ofërsi, aty ka qenë një sukses shumë i madh. Në orët e mbrëmjes, 6 vatra zjarri janë vënë nën kontroll, ndërsa 3 të tjera ngelin aktive. Deri më tani nuk është raportuar për dëme në njerëz apo në ekonomi familjare. E sot në mëngjes në fshatin panor të Malisheves është përfshirë nga zjarri një shtëpi ku si pasoj kanë mbetur i vdekur një person. Zëdhënësi policisë rajonale në Gjakov, Shremeta Leza, e ka konfirmuar lajmin ku tha se pasi është lokalizuar zjarri është gjetur viktima e moshës 76 vjeçare pa shenja jete. Vdekjen e tij ka konstatuar ekipi mjekësor në vendin e ngjarjes. Po ashtu njëri prej të mbjetuarve për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore është dërguar në qendrën klinike universitare për trajtim mjekësor. Kjo ngjarje nga prokuroria është iniciuar rast zjarrvënie dhe aktualisht janë duke u ndërmarrë veprimet e nevojshme për të hetuar shkaktarët e incidentit. Në stupull të Vitis u mbajt edicioni 34 i takimeve tradicionale kulturore shkencore që tashmë kanë emrin e nderuar të Don Mikelit, veprimtarit të shekullit 19 në fushat e besimit të historisë, kulturës dhe arsimit kombëtar, i frymzuar nga lidhja Prizrenit. Takimet e Don Mikelit janë të shumta dhe të larmishme. Filluan me konferencën kushtuar 120 vjetorit të lindjes së dhëtarit Ernest Koliqi dhe vazhduan me festivalin e poezisë dhe ekspozitën e hapur brenda shtëpisë muze, që ishte edhe shkolla e parë e gjuhës shqipe që nga viti 1896. Presidenti Amerikan Joe Biden planifikon të japë Ukrainës raketat avansuara me rreze të gjata veprimi për të ndihmuar Kievin në kundër ofenzive në titë vazhdueshme, raportojnë mediat amerikane. Mediat amerikane kanë cituar zyrtar amerikan të njohur me këtë çështje të kanë thënë se Ukraina do të marrë disa raketa me një rrezë veprimi deri në 300 kilometra. Kjo do të mundëson të Kievi të godisë objektiva ruse thellë pas vijës së frontit. Të paktën një raketë ukrainase goditi sedin e flotës ruse të detit të zi në Krimen e aneksuar të premten. Një burim ushtarak ukrainas ka thënë për BBC se sulmi në portin e Sevastopolit u krye duke përdorur raketa Storm Shadow, të cilat furnizohen nga Britania dhe Franca, duke theksuar rëndësinë e armatimit perëndimor për Kievin. Raketat të tilla ka një rreze prej më shumë se 240 kilometra. NBC News dhe Wall Street Journal citojnë zyrtar të paidentifikuar amerikan të kanë thënë se presidenti Biden i tha homologut të tij Ukrainas Volodymyr Zelensky se Kievi do të merrte një numër të vogël raketash. Të dy udhëheqësit u takuan në shtëpinë e bardhë të Ainton. Wall Street Journal shton se armët do të dërgohen javët në vijim. Ndërkohë Washington Post citon disa njerëz të njohur me diskutimet, duke thënë se Ukraina do të ketë raketat me bomba thërmuese dhe jo me një kokë të vetme. As SBA dhe as Ukraina nuk i kanë konfirmuar zyrtarisht raportet e mediave amerikane. Pas bisedimeve Biden-Zelensky, Washingtoni njoftoi për një këstëri prej 325 milion dollar në ndihmë ushtarake, përfshir artilleri dhe municione për Ukrainën. Tanket Abrams të Amerikës do të dorëzohen
lansohon në Kiev javën ardhshme. Raketat me rreze të gjatë veprimit të SHPA do t'i mundsojnë Ukrainës që linjat kyçe të furnizimit, pozicionet e komandës dhe qendrat e tjera logjistike thell pas vijës së frontit do të jenë më pas brenda distancës godice, duke detyruar Moskën të lagrojë ato dhe duke bërë kështu më të vështirë rifurnizimin e trupave dhe armatimit. Megjithatë, presidenti Biden ka hezituar në lidhje me dërgesat e raketave, mes frikës se raketa të tilla mund të sjellin një përplasje të drejtpërdrejt me Rusinë armatosur me armë bërthamore. Shkues të nderuar, ishte ky gjithë materiali për këtë edicion të lajmeve me informacionet e tjera të komisë sërish në orën 23. Mirëmbrëmje.